Një përshëndetje studentëve që sot janë përsëri në rrugë. Uroj që të kenë jo vetëm dëshirën për të protestuar, po edhe vullnetin për të dialoguar, sepse në rrugë dilet për të kërkuar vëmendjen e vendimmarrësve ndaj shqetësimit që ke. Ndërsa shqetësimi adresohet përmes dialogut me vendimmarrësin. Unë dua që ata ta dinë se kam shumë për të thënë. Po, pa tjetër kam shumë dëshirë t'i digjoj. Balë për balë, pa censurë për opinionin publik, pa drejtues, pa administrator, pa pedagog, pra studentët, studentët e zgjedhur prej vetë protestusëve, si duan dhe këtë duan vetë, pas një filtr partijak apo administrativ. Ky vende ka fituar prej 5 vitesh lirinë e plot protestës, pa asnjë rrezik prej plumbave, apo prej hakmarjes politike. Kemi qënë, s'kemi qënë dakord për një protesta një tjetër, protesta në vetë vete e ka pasur të garantuar si kur më parë pa të nu e shmërin e statusit qytetarisë saj. Unë dihem shumë mirë për këtë dhe them drejtën, po të mund të zgjidhja dot, sot do doja të isha edhe njëherë student, protestus, jo kryeministër në zyrë. Po si kryeministër dhe edhe si një protestus i dikurshëm, kam bindjen se duke dëgjuar njëri tjetrin, me respekt, qoftë kur jemi, qoftë kur jemi dakord, dhe këtë rast duke u bërë bashkë për të shtyrë me forcë përpara modernizimin e arsimit të lartë në çdo aspekt, ne mund ta përshpejtojmë dhe bëjmë shumë më mirë punën kolosale që mbetet ende për të bërë në dobi të universitetit. Shkurt fjala se sa rrinë në rrugë dhe se çfarë kërkojnë në rrugë studentët protestues, kjo është e drejta e tyre, legjitime dhe e pacënueshme. Ama detyra ime është ti dëgjoj dhe ti mbështes në adresimin e shqetësimit të tyre në çdo rast që ata do të donin të bisedonin. Kur dhe po të dëshirojnë të ndonjë gjë, bujrum, kjo zyrë është e imja, por pushteti i kësaj zyre është i kujdo që kërkon ta përdorë për idenë e duhur në shërbim të vëndit, të shoqërisë dhe të së ardhmes që fëmijët e sotëm të Shqipërisë meritojnë.